Banorët e rrugës Mazllom Mejzini janë në hall me prurjet e ujit nga kodra e Çabratit gjatë rreshjeve atmosferike. Përpos ujërave atmosferik, edhe ujërat e zeza kanë filluar të dalin në sipërfaqe. Ata kanë realizuar edhe disa video ku shihet që rruga është kthyer në lum gjatë mëngjesit kur rreshjet ishin më të dendura. Të njëjtit kërkuan nga organet kompetente që të bëhet një zgjidhje emergjente, pasi jo vetëm rruga e tyre, por edhe tri rrugë janë duke pësuar njëjtë. Sa herë që bijin rreshë atmosferike, kemi problem me ujin atmosferik dhe janë prishë edhe gypat e ujnave të zeza. Edhe problemi jonë është që kërkojmë nga institucionit që të vijin, ne të ndalim ndim që këta ujna, të cilit vijin nga tri pjesë të Çabratit, sepse këtu është prishë konfiguracioni i kodrës Çabratit, me dhënien e lejeve të shumta. Sikur restorani nërt, edhe krejt ato vijnë tash ajo rënë, se kjo është rënë e përpara ka qenë vreshta. E kështu që tash është prish konfiguracioni, edhe pikemi pasoja na në përshpia, edhe krejt rruga që nuk muajmë edhe më shku edhe në për punë, medalë ose diçka tjetër. Kemi kërku për institucioneve, kemi bo një peticion, përgjegjë aty në kanë qenë mu pastru kaptazha. Kaptazha është pastru dyër nga ona e Çabratit, po mirë po tani ujnat nuk kanë kapacitet marrë edhe nuk ka rjedhje në kaptazh. Deva gjithashtu tha se sot përfaqësues nga Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim ishin në atë pjesë dhe kanë intervenuar me thos me qëllim të ndërimit të rjedhës së ujit duke mundësuar një zgjidhje të përkohshme. Kanë ardhur, kanë bërë një zgjidhje të përkohshme, e kemi një muaj na, e kemi bot devijimin që më smarë ka rruga, mirë po me pasë rjedhje në kaptar. Ne kërkuam të dim nëse Drejtoria e Shërbimeve Publike në Komunën e Gjakovës ka ndonjë plan për regulimin e këti problemi, mirë po të njëjtit nuk qenë të qasë shumë deri në publikimin e kësaj kronike.